Ka prit në SPAK-u? Arrestime, e lek, edhe nuse. Po gjensila? Lek tja hef lisit në dasën. Në poqë të paguaj lisit muaj në mjatë. Anila, që kërkon nga SPAK-u? Peshqit e mdhenjë. Kjo dhe që Anila i kapi peshkun, unë duat i ganit. Arsen, që kërkon nga SPAK-u? Po tirësen. Po na lirohet koltuku SPAK se ngelëm kom. Liroja vla koltuku nja, shif. Ngelëm gurë, thuj.